Për të ngritur ndër një monument të rëndësishëm për brezët e ri, faktikisht edhe ato shpeshherë banë në mënyrë provizore, ose banë me qenë një shkurt, mëse pas jetën e gjatë, ma një shkurt jetë, ose banë me gjatë të cilat janë jo të përshtashme për, ose dinitoze për ato figura, se që është atë gjështë fishta. Për atë gjergjin është menduar ka herë se si çfarë do bëhet, si do bëhet, si do përjetësohet figura e tij, qoftë në për me anë të botimeve të ndryshme të cilat janë bë, faktikisht nga Endi Botuzi është fishta në Lezhë, ose edhe nga të tjerët, ose janë botuar veprat e atë gjergjit në forma të ndryshme, në volume të ndryshme të tjera, por ishte nevojshme edhe të bëhet diçka edhe më konkrete. Dhe faktikisht në vitin 2008 është restauruar, ishte një shtëpi e vjetër ku ka banuar atë gjerë fishta për një kohë të saktuar në fisht dhe ajo në cilat vite ka jetuar fishta? 2020 o restauruar ajo shtëpi, ishte ideja që do të lidhi me këto objekte në ri që e kuptoj, po vetëm për të kuptuar pak, në cilat vite ka jetuar atë gjerë shfishta në atë shtëpi që ju thonit, të cilat kanë qenë edhe rënojat, apo kanë qenë edhe themelet, po? Ja, rënojat, ku është ndërtuar kjo objekte ri, faktikisht aty ka linë në gjerë shfishta, dhe dukun moshe 7 veqarë, 8, me ndohet se ka jetuar në një shtëpi aty anash, shtëpi ku ka qëndruar pothuaj se 2 vite jo më tepër dhe mandej ka shkuar në studime. Por ajo shtëpi është restauruar pra në vitin 2020 dhe në dhanë një fond mjaft i mirë dhe aty është vendosë dhe një bust i agjërsë fishtës prej bronzit dhe u ba një përkujtimore normale, pranushme, bukur, pse jo, modeste. Dom, nëse më lejon, vetëm për ta sqaruar për publikun. Shtëpia në shkatruje. Po, kulla në fjalë, më ndihmon pak regjia, kjo është kulla e vjetër, apo jo? Kjo që po shojmë. Kjo është kulla e cila është restauruar pra 2020 dhe është bërë inaugurimi i kësaj kulle, është restauruar në mënyrë shumë dinitoze dhe është vendosur dhe buse, kurse kjo që farë shihni këtu është ndërtuar një memorial në vendin ku ka lindë fishta, por kanë qenë vetëm themelet e shtëpisë vjetër, kullës e vjetër, e cila nuk ekziston, ose në kohë të funit nuk ka ekzistuar ajo kullë, dhe aty është menduar që të ketë diçka një dërtim. Ja të mandaloj pak regjia, mandaloni pak regjia videon këtu. Mandaloni pak regjia video në këtu të fotos për të kuptuar. Pra, në pamjet e kullës vjetër ku ka banuar 2 vjetë, që është restauruar 2020, që është inaugurue. Kurse këtojnë të ashtë aty të vendlindja e në bëpunime. E qartë. Në një kodër që ka në bëpur, ju keni një, që si ka qenë kulla aty, vendlindja se keni dikun. Dom, dom, të kërkoj ndjes, po vetëm më ndiqë vetëm pak për ta kuptuar. Pra, kjo që po shojmë tani paralelisht me ju, kjo është shtëpia, kjo është kulla e vjetër? Po, ku ka banuar ai përkohësisht dhe është e restauruar, po,